Historia e Vincent van Gogh vërtet është frymëzuese dhe tregon se si përkushtimi ndaj artit mund të të kaloj sfidat personale dhe profesionale. Gjatë jetës së tij, Van Gogh prodhoi më shumë se 2000 vepra, përfshirë rreth 860 piktura me vaj dhe më shumë se 1300 vizatime dhe skica. Ai punoi me intensitet të jashtëzakonshëm, duke eksploruar ngjyrat, dritën dhe teknikat e pikturimit që më vonë do të ndikonin në zhvillimin e post-impresionizmit. Van Gogh shpesh ndjeu se ishte dështak dhe nuk u vlerësua në mënyrën që ai shpresonte gjatë jetës së tij. Megjithatë, ai vazhdoi të eksperimentojë me stile të ndryshme dhe të shprehë emocionet e tij të thella përmes artit. Ai besonte se pikturat e tij do të gjenin rezonancë ndaj të tjerëve, edhe nëse ai vetë nuk do të ishte i gjallë për ta parë atë. Pas dekës së tij, veprat e Van Gogh gradualisht filluan të merrin njohje. Sot, ai është një nga artistët më të dashur dhe të respektuar në botë. Veprat e tij, si Nota e Yluar, Lule Dielli dhe Dhoma e Gjumit në Arles, janë shembuj të artit të tij unik dhe të pasionuar, që tërheqin vëmendjen e miliona njerëzve në muzet e artit anëmban botës. Historia Van Gogh në kujtëm se ndonjëherë vlerat e vërteta dhe ndikimi i punës si një personi mund të mos shihen gjatë jetës së tij, por këngulja dhe dashuria për artin mund të lënë një trashëgimi të pasur për brezat e ardhshëm, lexoi Hysni Valiu.